Punxat jeta dhe mirë se erdhët në punëtorinë e Bekim Daudit. Kësaj radhe, për ju do të sjell prezantimin e instalimit e Active Directory Domain Services në Windows Server 2016, vëzhgimi teknik 3. Pa umë kohë, klikojmë tek Server Manager. Por sa të hapet Server Manager, do shkojmë dhe klikojmë deri tek vegza Add Roles and Features. Aty, do të procedojmë tutje me Next, duke qenë i përgjendur Role Based or Feature Based Installation. Next. Natyrisht serveri ju është Windows Server 2016 me IP adresën 192.168.1.30. Klikojmë Next. Këtu kemi opcionin Active Directory Domain Services. Përzgjedhim atë dhe natyrisht do të na hapet një dritare tjetër tek e cila na paraqitet lista e tipareve që e shoqërojnë këtë rol. Klikojmë Add Features, pra të shtohen këto role dhe procedojmë tutje me butonin Next. Këtu tek tiparet nuk do të instalojmë ndonjë nga tiparet e radhës, por do procedojmë tutje me Next. Natyrisht, jemi tek një informacion që na jepet në lidhje me Active Directory Domain Services, do klikojmë butonin Next. Vim deri tek konfirmimi, natyrisht do t'i themi të restartohet komiteti në destinacion, pra ky server, në rast se ka nevojë. Sa për informat me që po instalojmë Active Directory Domain Services, gjithsesi që do ketë nevojë, pra i themi një yes, si dhe klikojmë butonin Install. Procesi instalimit do fillon me njëherë. Na jepet informimi se ne mund të mbyllim këtë dritare të ekspertit, gjë që instalimi i Active Directory Domain Services do të vazhdon si proces në sfond. A pra ku aktivizua dhe butoni Close, klikojmë Close, dhe shohim këtu që tash më shfaqur një numër, pra një lajmërim. Kur klikojmë tek ky flamur këtu, atëherë kuptojmë se procesi instalimit të Active Directory Domain Services, pra rolit ADDS, është duke vazhduar në sfondin apo prapavin e serverit Windows Server 2016. Do shfaqim pak sa durim njerëzor dhe profesional, derisa ky instalim të kompletohet. Të shohim si ka ecur puna e instalimit të Active Directory Domain Services në serverin ton. Klikojmë tek flamuri lajmërimeve dhe ja ku jemi marrim informatën se installation succeeded on Windows Server 2016. Shumë bukur, ecim tutje, add roles and features. Mbyllim Expertin këtu me Close. Shohim se tashmë kemi një alarm tek flamuri i lajmërimeve. Kërkohet të bëhet promovimi i serverit në Domain Controller, pra Domain Name Services rrjedhimisht do duhet të instalohet. Ecim tutje. Add a domain controller to an existing domain, add a new domain to an existing forest, add a new forest. Shkojmë me add a new forest. Root domain name. Do vendosim root domain name. Tashmë të kjo fushë tekstuale. Pasi të kemi vendosë root domain name, klikojmë butonin next. Kemi harruar shumë bukur që na e të rrosë vëmendjen, vërejtjen. Kemi harruar të vendosim pik local. Klikojmë butonin next. Vendosim dhe fjalë kalimin dhe atë dy herë.
Klikojmë butonin Next. Ecim tutje. Klikojmë butonin Next. Dodhemi të Net Bias Domain Name. Do të vendosim kjo në një Net Bias Domain Name. Klikojmë butonin Next. Këtu tash më ndodhemi tek shtigjet se ku do të ruhen informacionet për pra dosja e bazës së dhënave, log skedarët e ADDS-it, si dhe natyrisht sys volume dosja po ashtu. I pranojmë si të tilla, pra të parazgjedhura ose të përzgjedhura dhe klikojmë butonin Next. Tashmë jemi tek lista e të gjitha atyre roleve dhe tipareve që shoqëronin DNS-in apo DNS-ën për të pranuar si të tilla në mënyrë që të procedon instalimi DNS-s. Klikojmë butonin Next. Të shohim se çfarë parakuse kërkohen. Po të kthehemi mbrapa. Jemi këtu. Është shumë i qartë. Next. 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 Të shkojmë nëse para kushtet për funksionalizimin e kontrollerit të domenit janë valide. A që ose po, natyrisht do të paraqiten me check, checked ose në form të notifikimit. Pra, ja vërë kemi all prerequisites checked passed successfully. Click install to begin installation, atë do bëjmë. Klikojmë butonin install. Dhe tashmë filloj instalimi i domain name services si dhe promovimi i Active Directory Domain Controllerit në këtë server. Si që po mund të avëreni, tashmë serveri është rinisur, me që instalimi i rolit të DNS-s apo Domain Name Services kërkoj një gjithë të tilë. Tashmë ndodhemi të serveri WinServer 2016 dhe të shohim nëse në Server Manager këtu tek paneli i serverëve do të na shfaqet ADDS-ja dhe DNS-ja. Pra ja ku janë që të dyjat këtu. Kjo tregon se tashmë instalimi është kryer me sukses. Të vërtetojmë tashmë instalimin dhe tek pjesa e roleve dhe grupeve të serverit, ADDS, DNS, si dhe tek menyja Tools. Pra këtu kemi Active Directory Users and Computers, si dhe këtu kemi DNS. Kjo është e tëra, faleminderit shumë për vëmendjen tuaj, përshëndetje.